Kryeministri Edi Rama ishte i pranishëm në ceremoninë mbyllëse të edicionit të 13 të festivalit ndërkombëtar të filmit për të drejtat e njerëzit në Shqipëri. Festivali ka nisur si një përpjekje shumë e vështirë dhe me pak në fillim, po faktikisht rritet çdo vit. Ne do përpiqemi që ta mbështesim festivalin brenda mundësive vit pas viti. Kreu i qeverisë ndoqi së bashku me bashkëshorten Linda Rama shfaqjen e filmit të fundit dokumentar në program The State of Russia me regji të Askold Kurov. Është filmi i 43 që shfaqim, dita e fundit dhe filmi i fundit, i cili jo në mënyrë rastësore e kemi lënë si të tillë sepse është një film i cili ka aktualisht një jehon mjaft të madhe, sidomos në botën e artit dhe kulturës në përbot. Dokumentari është realizuar nga Kurov, që është edhe mik i Oleg Sentsov. Ky fundit është gjithashtu regjisor dhe producent filmash në Ukrainë, i cili u vë në qendër të vëmendjes pas aneksimit të Krimes nga rusët në vitin 2014. Ishte një kundërshtar aktiv i pushtimit, derisa në maj të 2014-s u arrestua nga rusët me akuzën e terrorizmit. Sentsov u kthye në simbolin e qendresës së Krimes dhe qendresë artistike. Për rastin e regjisorit, kulmoi me filmin dokumentar Gjyqi të Kurov.